Në muaj janar ka patur një rritje apo një shtesë të pensionit për pensionistët, ardhur kjo në vendim të Këshillit të Ministrave. Sa ka qenë kjo rritje e pensionit, mund të themi që kanë përfituar në vlera të ndryshme për kategori të ndryshme apo jo? Po. Pyetja është me vend, vendimi i Këshillit të Ministrave, i cili doli që në datën 30 dhjetor të vitit 2025 me numër 828, i cili e gjën vendimin e tij në zbatim në 1 janar të vitit 2026, bëri ndryshime duke kompensuar të ardhurat mujore të pensionistëve. Ajo që duhet të theksoj dhe për të ndarë të gjitha llojet e kompensimeve që bëhen dhe llojet e pensioneve, po e nis nga pensionet e pleqërisë. Pensionet e pleqërisë do t'i ndajmë në 2 kategori. Pavarësisht se në çfarë viti ka dalë pensionisti, po themi para vitit 93, që është ligji i vjetër, po themi sigurimeve shoqërore, ashtu dhe pas 1 tetorit të vitit 1993, kur hyr ligji që tashmë është dhe në fuqi 7703 i 93-shit, i ndajmë pensionet e pleqërisë gjithmonë në 2 kategori. Pensionet të plota, kur ata i referohen vjetërsisë dhe e barazojnë ligjin me vjetërsinë që duhet në vitin që ka dalë, ose dhe te i kalojnë atë. Dhe pensionet e pleqërisë të pjesshme, të cilat për vitin që kanë dalë nuk e realizojnë vitet e plota, do me thënë kanë më pak se vitet e plota, por kanë më shumë se 15 vjet që është minimumi i viteve për të dalë në pension. Atëherë si do të jepet shpërblimi ose kompensimi të ardhurave për këtë kategori? Të gjithë ata pensionistë të cilët i kanë vitet e plota të pensionit pavarësisht në kohën që kur kanë dalë, pensioni i tyre bazë së bashku me pensionet nëse përfitojnë dhe pensionet të tjera suplementare e kalon, po themi 400.000 lekëshen e vjetër, s'po flas me të rejat, në këtë moment ato nuk rritën dhe nuk marrin shtesë nga kjo VKM, pra nuk kompensohen. Pensionet e plota, të cilat e kanë vitet e plota, por e kanë masën e pensionit nën 400.000 lekë të vjetra, do të kompensohen deri në 18.000 lekë. Çdo të thot deri në 18.000 lekë. Do të thot, po marr një shembull të thjeshtë. Në qoftë se një pensionist i ka vitet, po themi, ka dalë në vitin 2010 dhe ka 40 vite punë dhe merr 390.000 lekë të vjetra, ai do marrë 10.000 lekë të vjetra kompensim dhe shkon deri në 400.000 lekë. Kjo 10.000 lekëshja i jepet çdo muaj në të njëjtën shumë, sepse kishim pyetje edhe nga qytetarët, nga marshkas, nga ditët që unë kam pritje, që thonë që ne do na rritet çdo muaj nga 10 në 10, 20, 30, jo. Ajo është një shumë fikse dhe merret po ajo shumë në çdo muaj. Pensionet e pleqërisë të cilat nuk kanë vitet e plota, pra referuar vitit që kanë dalë, nuk realizojnë ato vitet që kërkojnë ligji, quhen të pjesshme. Ato kanë një kufizim, do të marrin një shtesë deri në 8.000 lekë të vjetra, pa kaluar 220.000 lekë në total pensionin. Marrim një shembull konkret. Në qoftë se një pensionist, bashkë me të gjithë, se mund të ketë dhe suplimente, mund të jetë pension pleqërie, mund të ketë një suplement naftëtar, mund të ketë një suplement si minator, mund të ketë si ushtarak, mund të ketë që në policë, mund të ketë që në zjarr fikse e tjerë që marrin dhe suplimente. Por në rastin konkret e marrim që gjithë shumatorja e pensionit nuk e kalon 220.000 lekë, por merr 218.000 lekë. Atëherë në momentin që merr 218.000 lekë të vjetra, do shkoj shtesa deri themi në 8.000 lekë, pra do marri 2.000 lekë që shkon 220.000 lekë. Në qoftë se kanë 190.000 lekë, ai do marri 8.000 lekë. Pra gjithmonë nuk duhet kalohet tavani prej 220.000 lekë. Pra kjo ishte shpjegimi për pensionet e pleqërisë. Do të kalojmë te përveç pensioneve të pleqërisë, kemi pensionet e kooperativës. Quhen pension kooperative pleqërie, gjithmonë pensionet të cilat janë lidhur nga puna në kooperativë, duke mos patur minimumin e domosdoshëm për vite shteti. Të gjitha këto pensione do të rriten me 10.000 lekë të vjetra, pra ka i do të jetë kompensimi, me kush që shumatorja mos të kalojë 180.000 lekë të vjetra. Marrim si shembull, në qoftë se një qytetar ka 97.000 lekë, po themi, dhe është pension kooperative, ai automatikisht do marrë 10.000 lekë. Në qoftë se merr 180.000 lekë, nuk merr, pritet për vitet e tjera. Në qoftë se merr 170.000 lekë dhe është pension kooperative me vitet e plota, do të marrë 10.000 lekë. Pra nuk do të kalojë tavanin për 180.000 lekë. Kalojmë te kategoria tjetër që janë invalidët.
Atëherë, këtu do të bëj dhe një parantezë për të sqaruar dhe qytetarëve kanë sqaruar. Në ndryshim nga pensionet e pleqërisë, të gjithë invalidët, qofshin invalid që janë aktual, marrin pension ose kanë kaluar në pension pleqërie, ata kanë një status që marrin një bonus ose status, si po themi, nga vendimi 868 i vitit 2008, prej dikush merr 33.000 lekë, dikush merr 34, dikush merr 18, 22 në shuma të ndryshme në bazë të diagnozës. Kjo nuk futet tek shuma e pensionit për të dhënë këtë kompensimin e të ardhurave. Të gjithë invalidët do të marrin shtesën deri në 6.000 lekë të vjetra, me kush që shumatorja duke zbritur kompensimin që merret për statusin e invalidit nuk do të kalojë 300 mijë. Pra, në qoftë se një qytetar merr 260.000 lekë pension invalidi, ka dhe 35.000 lekë kompensimin që e ka nga statusi e tij, i hiqet statusi dhe ne marrim 260.000 lekë, do marrim 6.000 lekë. Në qoftë se pensioni thjesht pensioni do të kalojë 300.000 lekë të vjetra, nuk do të marri, nuk përfiton kompensimin me të ardhurat më vonë. Kjo vlen si për invalidët që kanë qenë në marrëdhënie pune me shtetin, ashtu dhe me kooperativën. Kategoria e tretë është dhe kategoria e pensioneve familjare. Pensionet familjare i kemi shtet dhe kooperativ. Të dyja kategoritë varet gjithmonë nga nëse janë të plot ose të pjesëshëm, dhe këto si invalidët dhe pleqëria kanë një tavan deri në 180.000 lekë të vjetra dhe kompensimin e kanë deri në 7.000 lekë. Pra, gjithmonë, nëse janë në 180.000 lekë, i kanë të plota, detyrimisht nga 0 lekë deri në 7.000 lekë të vjetra do të bëhet kompensimi. Këtu do bëj dhe një shtesë për të kuptuar, sepse sigurimet shoqërore ka pensione familjar të veçanta, që përveç pensionit familjar, ato marrin dhe bonuse të tjera ose shtesa të tjera suplementare. Po marrim një shembull, nëse se një polic, po marr një polic i cili është vrarë në krye të detyrës në vitin 1997, me dekret të presidentit ata trajtohen përveç pensionit familjar familjarët, fëmijët ose gruaja, dhe me një pension suplementar. Pra, nëse pensioni suplementar bashkë me pensionin familjar e kalon 180.000 lekë e vjetër, këta nuk trajtohen. Sepse detyrimisht që pensioni familjar nuk e kalon 180.000 nga rastet konkrete që kemi, por kanë suplementet. Pra, suplementet gjithmonë mblidhen me pensionin bazë dhe aty pastaj kufizohen me shumën dhe me pagat kufi që janë vendosur sipas vendimit 828 dhjetorit të vitit 2025.